Jo, më thërë, ku ishe burt i bje kësaj? Ku ishe grut i bje? Dhe je mërë dhe veqeve, që ka ardhë grua për ka ardhë burë. Ishte burë. A burë. Tu, kështu, kështu. A e fape këtë tonte. Vinte gruja. Ja, gru. Pra do dilte o gruja o burë me të fritë. Dhe këte, e ka pak e kulturë i rëmjanë. Po, shumë mundshme është. Ishte ndikimi persist, do më thë.